Nuk janë vetëm komunikimet në Skaj ato që do të zbardhin në ngjarjet kriminale në vend. Ministri Taulan të Balla shprehet se janë edhe dy aplikacionet të tjera që janë duke u zbërthyer nga partnerët të ndërkombëtar. Do të jem në një vizit në Europol në janar, pikërisht edhe për dy aplikacionet tjera, për të cilat Europol është duke administruar informacionin e duhur. Deklaratën Balla e dha kur u pyet mbi vetpastrimin e policisë. Kushtoi se efektivët do të deklarojnë nëse kanë pasur komunikime në platformat e përdorura nga grupet kriminale. Një mundësi që çdo punonjës policie të vetë deklarojë nëse ka pasur një llogari në këtë lloj shërbimi. Kush e ka ndarë mendjen të punojë me ndershmëri në shërbim të qytetarëve të ligjit, do të vazhdojë të jetë pjesë e policisë shtetit. Kush i ka shërbyer me gradat dhe me uniformën e policisë shtetit interesave të krimit të organizuar në këtë vend, duhet largohet dhe të përballet me drejtësi. Mtej Balla tha se edhe pronat e sekuestruara nga SPAK nuk do të jenë më në shitje, por do të vihen në dispozicion të shtetit. Pasuritë e sekuestruara merreshin dhe nxirreshin në shitje dhe për fat keq ngajherë në shitje shkonin prapë ai që i kishte. Kjo gjë nuk do të ekzistojë më. Agjencia nuk do të shesi më prona tila. Vënjes në dispozicion të institucioneve shtetërore, se për mua është dhe papranueshme që edhe të kesh institucione shtetërore që qëndrojnë me qeradë, ndërkohë këto pasuri ti shesësh. Në lidhje me rastet e shtuara të grabitjeve, ballashton se janë edhe fenomen i njohur në prag të festave. Por për këtë, ai tha se ka vendosur rritjen e gatishmërisë.